Altin Dumani reagon për akuzat e metës për deklaratat e bëra nga ish presidenti. Kreu i SPAK Altin Dumani ka folur për mediat dhe ndër të tjera është pyetur edhe për deklaratat që presidenti i partisë Liris Ilir Meta ka bërë ndaj tij. Nuk kam asnjë koment për deklaratat e bëra nga ish presidenti Ilir Meta, tha ai, teksa theksoi se nuk mund të jap informacion për statusin e Metës dhe Monika Kryemadhit. Ndërkohë Dumani bëri me dije se është regjistruar proces penal për çështjen e Xhibrakës dhe informoi se Gazmend Bardhi nuk ka bërë kallëzim.